Pas analizës që Scanintel ka bërë në lidhje me curinë e eksporteve në vendin tonë, këtë herë është ndalur në hartën e eksporteve për të kuptuar se cilët janë partnerët kryesor dhe çfarë peshë zënë ato ndaj totalit. Sipas të dhënave të Instat, Italia përfaqëson thuajse gjysmën e hartës e eksporteve të Shqipërisë gjatë qershorit, saktësisht 42.3% të totalit, ndërkohë që një vit më parë kjo peshë fiksohej në 43.3%. Pjesa më e madhe e eksporteve drejt Italisë janë tekstilet dhe këpucët që i përkasin sektorit fason. Në vendin e dytë renditet Kosova, e cila zë 10.3% të totalit, e fundit ndiqet nga Greqia dhe Gjermania, të cilat përfaqësojnë përkatësisht 6% dhe 3% të totalit të eksporteve të realizuara në vendin tonë gjatë muajit qershor 2024. Ajo që duhet theksuar është se këtë vit lista e partnerëve të shkëmbimit tregtar e shtuar edhe Ukraina, e cila zë 4.9% të totalit të eksporteve. Ndërkohë shtetet si Spanja, Maqedonia e Veriut, Kina, Serbia dhe Malizi përbëjnë më pak se 5% të totalit të eksporteve secila. Por si ka ndryshuar rendite e partnerëve kryesor tregtar krahasuar me një vit më parë, nëse analizojmë shifrat e eksporteve për muajin qershor 2023, vëmë re se renditja mbetet e pandryshuar për Italinë, Kosovën dhe Greqinë, të cilat vazhdojnë të pozicionohen në tre vendet e para me peshën më të lartë e eksporteve. Ndërkohë në vendin e 4 dhe të 5 e gëzojnë Suedia dhe Spanja që përfaqësojnë afër 9% të totalit së bashku, por ajo çfarë konstatojmë përmes shifrave është se në qershor 2024 ka ndodhur një rotacion, ku Suedia dhe Spanja zëvendësohen nga Gjermania dhe Ukraina. Në të kundërt, pesha eksporteve në vendet e rajonit si Maqedonia e Veriut, Serbia dhe Malizi mbeten thuajse të papërfillshme krahasimisht me totalin, pasi ato zënë minimalisht 1.8% dhe maksimalisht 2.9% të totalit të eksporteve.